Të dashur shikues, tani është koha për një tjetër bisedë këtu në studio. Shumë shpesh kemi të ftuara gra shumë të suksesshme në profesionet e tyre. E një të tillë kam të ftuar edhe sot, që të na tregoj shumë çka për sfidat dhe për karrierën e saj në përgjithësi. Bashkë me mua në studio Blinera Osmani. Blinera, mirë se erdhe, shumë kënaqësi me të pas në studio. Faleminderit, shumë kënaqësi me qenë me juve sot. Si e këto ditë, si po ecin këto ditë për ty? Mirë shumë, për kundër faktit që kemi menduar që me qenë ma qetë periudha Ramazanit, po jo është mjaft dinamike me punë shumë, po nuk bën më uanku, është mjaft mirë. Po fundjavat, si preferon zakonisht Blinera me i kalu, je adhuruese ndoshta e udhëtimeve, mundohesh ndonjëherë pak me u largu prej përditshmërisë, realitetit teme? Vështirë po është edhe në fundjavë fakt me ikë prej punëve dhe obligimeve, po preferoj kryesisht me pushu sa më shumë, me kalu kohë sa më shumë me familjen për fakt se gjatë javës ditët po janë shumë të ngarkume edhe kohë shumë pak pastaj me kalu me vajzën edhe me familjen në përgjithësi, kështu që po mundohem pastaj vikendet me i shfrytëzu pikërisht për këtë. Pikërisht kjo jeta dinamike ndonjëherë gjatë javës punë e shumta na bën që mos jemi edhe shumë afër familjes, të mos kalojmë kohën sa dojmë me familjen. Cila është familja e Blinerës? Ne jemi familje madhe, edhe po rritëm në fakt çdo ditë. Unë kam 2 prindrit edhe jemi 5 fëmijë, jemi 4 motra dhe 1 vlla. Secili kemi familje tona fëmijët, kështu që tash edhe kur po mbledhemi sidomos në për festa ditëlindje, festa të ndryshme, po e shohim sa jemi rrit. Në familje më fal se harrova me përmend, është edhe Axha me familjen e saj, e tij, kështu që jemi familje bukur e madhe, edhe qëndrojmë shumë pranë njëri tjetrit, mundohemi kalu kohë mjaftueshëm me njëri tjetrin, se tek e fundit çato janë momentet që na mbesin në kujtim edhe janë më të mirat. Po për shkak edhe dinamikës siç edhe ju po tencut, po është shumë vështirë me u mbledh edhe me kalu momente, kështu që kryesisht në për festa, pushime mundohemi me u bë bashkë gjithë, edhe me udhëtu, edhe me kalu mandej kohë sa më shumë bashkë. Tregu që jeni familje e madhe, sidomos gjatë festave, vret edhe më mirë kjo fryma, kjo dashnia në këto familje. Sot, sa mendon që ndoshta ka ndryshu kjo pjesa e numrit të madh të anëtarëve të familjes në krahasim ndoshta më herët? Mund të shohim që ndoshta familjet sot janë numër më të vogël. E vërtet ka bukur rramje të numrit të anëtarëve të familjes që jemi mësuar ne për shembull me qenë përpara. Ne jemi vetë 5 fëmijë në familjen tonë. Mirë, po të gjithë ne pastaj kemi nga 1, 2 ose maksimumi 3 fëmijë, kështu që vret që tash familjet janë shumë të vogla, këto ka faktorë të ndryshëm që ndikojnë, kuptohet. Kështu që ka familje tash shumë të vogla, po shpresoj që sa do të vogla qenë, që është më e rëndësishme me mbajt atë lidhjen e ngushtë familjare që e kanë, edhe me pas sa më shumë momente bashkë dashuri atë përbashkët në familje, që është më e rëndësishmja. Jo besoj shumë numri anëtarëve ndoshta në familje, sa është me rëndësi që të kemi lidhje sa më të ngushtë, që kemi pas ne gjithmonë në kulturën tonë, në shoqërinë tonë. Po e shohim edhe një fotografi shumë të bukur familjare këto. Po, në fakt në këtë fotografi mungon vllau. Po e shohim. Duhet me cek, po. Unë edhe me 3 motrat edhe me 2 prindrit, më duket kemi dalë për një prej ditëlindjeve tona, nuk po kujtohet sakt. Është Ilona motra madhe, pastaj është Rina, edhe është Vjosa, edhe 2 prindrit e mi. Po, cili është raporti mes juve, të marrë parasysh që jeni 4 motra, po besoj që i ke shoqet më të mira kështu tjetës përgjithësi. Definitivisht, jemi shumë të lidhura me njëra tjetrën. Unë jam vajza më e vogël, po kam lidhje speciale me secilën prej tyre, po këto lidhje tona sa speciale janë, me secilën janë edhe të ndryshme, se për shembull, Ilona si vajza më e madhe, ka edhe një farë përgjegjësie shumë më të madhe, ka qenë gjithmonë më e pjekuna dhe më e kujdesshme në familjen tonë. Me Rinën e kemi shoqërinë në përbashkët, kalojmë shumë momente bashkë, udhtojmë bashkë, edhe pastaj edhe me Vjosën ne kemi një lidhje shumë
të veçantë për faktin që i kemi edhe profesionin e njëjtë, jemi të dyja juriste. I kemi vajzat tona moshatare, kanë vetëm 1 muaj ndërmjet, edhe janë si me qenë trinjake, gjithmonë janë bashkë, kështu që ato na lidhin akoma më shumë. Kështu që kemi lidhje shumë të ngushtë, kalojmë gjithmonë momente shumë të veçanta dhe mundohemi me mbledh sa ma shumë që është e mundun, edhe me diskutu çështje të ndryshme, si vajzat, si motra, qysh e bëjnë zakonisht. I cekët që me presidentin e ndajnë edhe të njëjtin profesion, si juriste, sa shpesh këshilloheni, ndoshta edhe kritikoni ndonjëherë njëra tjetrën në aspektin profesional, themi. Diskutojmë pothuajse në bazë auditori, unë i qëndroj asaj shumë afër, përkundër faktit që ajo nuk është që e ka ushtru profesionin e juristës shumë, mirë po edhe puna asaj në politik, domosdoshmërisht e lidhe dhe aspektin e rregullimit ligjor në punën e përditshme, kështu që në vazhdimsi këshillohemi me njëra tjetrën. Unë pothuajse jam ndoshta kritikja, po them në aspektin pozitiv, një prej kritikuesve të saj, sepse nga jashtë, natyrisht ne i shohim më ndryshe gjërat. Kështu që mundohemi i jap sa ma shumë feedback, s'po e gjej ndonjë fjalë që për momentin të duhur, për gjëra të ndryshme, pastaj natyrisht gjithmonë edhe për profesionin që ne e ndajmë, sepse duke ushtru profesionin e avokatisë, ne kemi raste të shumta, kemi problematika që përballemi në vazhdimsi në bazë auditore, pastaj kontakti me klientë tanë bën që ne me pas shumë më shumë njohuri në lidhje me sfidat që ata i kanë në bazë auditore, e që pastaj na duket të arsyeshëm mi për sjellë këto sfida edhe tek autoritetit, siç për shembull edhe presidentja e ka. Në mënyrë që pse jo edhe me qenë e njohur për sfidat që përballen në vazhdimsi bizneset, individët e ndryshëm, edhe me i përcjell tutje të njëjtat. Kështu që është e vërtetë që kemi shumë lidhje speciale me të, kemi edhe shoqërinë e njëjtë, pastaj natyrisht edhe vajzat na lidhin shumë, ne edhe jetojmë shumë afër me njëra tjetrën, kështu që patjetër që jemi shumë kohë bashkë. Si shoqëri, kemi qef këto komentet ndonjëherë. Kemi marrë ndonjë koment, theme, hajtë se është motra e presidentës, ose diçka të tillë, ndoshta në përditshmëri, ose qoftë në aspektin profesional, të marrë parasysh që profesioni avokatisë nuk është një profesion i lehtë, ka sfidat shumë, ta ka njerëz të ndryshëm. Po, ka shumë sfida, është shumë dinamike, ka shumë përgjegjësi, përkundër faktit që është një profesion shumë fisnik, i ka edhe këto sfidat e veta në përditshmëri. Është e vërtetë që ka shumë raste të tilla ndoshta që edhe mund të diskutohet në lidhje me çdo veprim që ne e bëjmë në profesionin tonë apo në jetën tonë. Mirë po të them të drejtën, nuk është që fokusohem unë personalisht shumë në këto komente, jam shumë e fokusuar në vetë dhe në ushtrim në profesionit edhe në ndërtimin e karrierës në vazhdimsi, kështu që nuk është që mlojnë shumë përshtypje komente të tilla, se tek e fundit ne vetë ushtrojmë profesionin, ne vetë punojmë, vetë i përfaqësojmë klientat në bazë auditore, nuk është që vjen presidentja më ullë në gjykatore dhe me përfaqësu një klient, kështu që nuk është që mlojnë shumë përshtypje, po besoj që ka komente të tilla. Po, sa është vështirë me balancu jetën profesionale edhe personale në përditshmëri, të marrë parasysh profesionin që e ushtroni, tregoni që çdo ditë keni njerëz nga më të ndryshmi që takoni. Është e vështirë, jo ndoshta vetëm në profesionin që unë e ushtroj, mirë po në të gjitha profesionet që kanë një dinamik të tillë, kanë sfida të ndryshme në bazë auditore, është, po besoj që është shumë e vështirë, mirë po faktikisht ndoshta edhe fati im që unë kam përkrajen e familjes, sidomos të bashkëshortit, më bën me e balancu dhe me menaxhu shumë më mirë këtë aspekt.
kështu që nuk është që e kam shumë problematike. Në vazhdimsi ne kemi një ditë tepër të ngarkume. Mirë po, në fund mundohem me shkëput, kur të përfundohet orari, me shkëput aty ditën e lodhshme dhe me shku me plot energji në shtëpi, edhe me vazhdu jetën edhe momentet me vajzën e bashkëshortin, kështu që mundohem me balansu sa më mirë që është e mundën. A është e vështirë? Po, është shumë e vështirë. Mirë po tek e fundit këto i kemi zgjedh, këtë profesion i kemi zgjedh, edhe më pëlqen kjo dinamik, më pëlqen me punu këtë profesion, kështu që ndoshta edhe kjo është një motiv shumë më i mirë për mu që me balancu sa më mirë. Tregove që zakonisht mundohesh që kur përfundon puna me pas atë energjinë e mirë që kur kthehesh në shtëpi me e kalu kohën me familjen. Po si është një ditë e një avokate përgjithësi? Zakonisht dita e punës fillon shumë herët. Ne kemi në vazhdimsi përfaqësime që bëjmë për klientët tonë, seanca në gjykata, prokurori, takime të shumta me klient. Pastaj puna që ne bëjmë duke shkruar çështje edhe lëndë të ndryshme për klientët tonë. Dhe është një ditë që nuk ndalemi ndoshta në asnjë moment me shumë punë, po ndoshta ka raste kur edhe mundet me zgjatë një ditë e jona deri në 12 orë, ka shumë raste që unë dal në orën 7:30 ose mas lartë në 8 mëngjes, mirë po kthehem në ora 10 ose 11 mbrëmje për shkak të ngarkesave të shumta që i kemi në punë. Mirë po, në fund krejt këtë lodhje na bën me haru mirënjohja që ne e marrim prej klientëve tonë në vazhdimsi, edhe ajo na përmbush, edhe na bën me haru krejt komplet lodhjen që e përjetojmë baza ditore. Tregove që e bën punën me shumë dashuri, ka qenë një profesion që e ke dashur gjithmonë, apo ka ndoshta si spontanisht ajo përgjigja juaj? Natyrshëm ka, natyrshëm. Nuk është që unë kam pas ndonjë qëllim shumë të mëhershëm që patjetër të bëhem avokate. Ka shumë natyrshëm. Unë kam qenë një kohë shumë të gjatë pjesë e një kompanie private, pjesë e zyrës ligjore, dhe ndoshta duke u ndërtu në këtë aspekt. Pastaj e kom pa që ka ardhë një moment që patjetër duhet me punu diçka vetëm për vetë edhe një profesion që unë vetë ushtroj. Edhe kam vendos pastaj të filloj me avokati, edhe kom pa që aty përmbushëm profesionalisht, po ka ardhë shumë natyrshëm. Ajo lidhja me klient, tashmë pas sa viteve përvoj, po besoj që mund të vrejnë ndoshta dhe sinceritetin e plot të klientëve. Janë gjithmonë 100% të sinqertë? Jo, nuk isha me thonë që janë shumë. Ndoshta për rrethana të ndryshme, mirë, po kryesisht për faktin që jo gjithmonë mendojnë që janë disa detaje ose informata relevante për çështjen në fjalë, edhe ndoshta edhe harrojnë me na njoftu. Mirë po, çështja edhe ndërtimi i relacionit edhe besimit me klientët tonë është shumë e rëndësishme. Është ndoshta çështja më e rëndësishme në raport me klientët tonë, sepse momentin që ata e krijojnë besimin me ne, edhe janë të lirë me shpërndar informata sa më shumë që është e mundun. E sa më shumë informata që ne kemi, është shumë më lehtë për neve me ndërtu mbrojtjen për ta. Kështu që kryesisht mundohemi me ja u tregu rëndësinë që ata të jenë sa më të sinqertë me neve, të na njoftojnë për të gjitha rrethanat e çështjes që ata dojnë ne me i përfaqësu, në mënyrë që mos të befasohemi rrugës me ndonjë informat që pastaj mundet edhe me na penalizu shumë. Ka raste të tilla ndoshta që për shkak që mendojnë nuk është shumë relevante, nuk është shumë e rëndësishme në detaj të caktuar, nuk e ndajnë me ne, po pastaj në rrugë kur të na del ai detaj na krijon shumë probleme në mbrojtje, kështu që mundohemi me jau spjegu rëndësinë që ata të jenë sa më të sinqertë me ne. Ke pas ndonjë mendim kështu se ku do fokusohesh më shumë, themi, në cilat departamente ashtu? Unë fillimisht për shkak që ndoshta edhe jam ndërtu në aspektin biznesor, sepse kam qenë shumë gjatë në një kompani, jam fokusu për shkak edhe ekspertizës që posedoj në pjesën komerciale dhe përfaqësoj shumë klient
bizneset të mëdha, korporata, që kanë të bëjnë, domethënë gjithmonë me pjesën komerciale, mirë po avokatia tek ne nuk është që ta jap ndoshta edhe luksin që ti të jesh e profilizuar vetëm një çështje të caktuar, domethënë vetëm në aspektin ose çështjet komerciale. Kështu që patjetër duhesh me u zgjeru edhe në çështje të tjera si civile, penale ose çështje të tjera, kështu që është vështirë me u fokusu vetëm në një profil edhe me mbet aty, patjetër duhet me u zgjeru edhe në çështje dhe mbrojtje të interesave dhe problemeve që klientë vinë në vazhdimsi tek ne edhe dëshirojmë patjetër që ne me i përfaqësu. Unë kur kam fillu në avokati, kam thonë vetëm divorce nuk marr, sepse kam pas përshtypjen që janë shumë ndoshta jo shumë vështirë të menaxhueshme, mirë po të marrin mjaftueshëm shumë kohë dhe për shkak të ndjeshmërisë që ato si raste e kanë. E ke mbajt këtë pjesë? Jo, vazhdoj me e marr divorce dhe natyrisht besoj kujdestarinë e fëmijëve dhe besimin e fëmijëve, çështjet familjare kryesisht. Kjo fillon ndoshta me një klient të cilin e ki në shoqëri ose në familje, pastaj nuk mundesh me i refuzu klientët e tjerë, kështu që kështu ndoshta edhe fillon me u zgjeru profili i mbrojtjes së rasteve që ne i kemi në zyre, po fatmirësisht unë jam pjesë në një shoqëria të avokatëve që kemi avokatë që mbrojnë profile të ndryshme, prej më të ndryshmeve, kështu që mbrojmë të gjitha interesat dhe çështjet që klient mund t'i kenë i kemi ne të profilizuar në zyrën tonë, kështu që nuk është që e kemi këtë problem. Përmende që në fillim kjo pjesa e çështjeve të divorcit e ke pa shumë të ndjeshme. Sa mundohet Blinera që t'i lënë në përgjithësi emocionet kur e ushtron profesionin? Sa është më rëndësi kjo pjesë për juve të marrë parasysh që çdo ditë ndoshta ke raste nga më të ndryshmet me të cilat ballafaqohesh? Është shumë e rëndësishme menaxhimi i emocioneve me klient. Kjo për faktin që edhe na ndihmon pastaj ne me ndërtu mbrojtjen sa më mirë. Mirë po, nëse ne, unë gjithmonë them, nëse ne nuk mrim me i menaxhu emocionet e rasteve prej më të ndryshme raste shumë të vështira që ne i mbrojmë çdo ditë, atëherë veç duhet me angjit qelsin zyrës edhe me dalë, sepse është e pamundur pastaj me funksionu. Se kemi raste prej më të ndryshme, raste të cilat unë ndonjëherë them kam menduar që munden me ndodh vetëm në skenarit të filmave, mirë po fatkeqësisht ndodhen në jetën tonë të përditshme. Prandaj është shumë e rëndësishme me u mundu me i menaxhu sa më mirë emocionet edhe me i ndihmu klientëve në mënyrën më të mirë të mundshme. Shpesh neve na thonë që ju jeni shumë të ftoftë, nuk keni emocione ju avokatë dhe ju duket si ata doktorat që marrin pacient të vazhdimsi dhe operojnë, mirë po është shumë e rëndësishme për të mirën e klientëve që me i menaxhu sa më mirë emocionet edhe mos më u lidh emocionalisht me rastet e klientëve, sepse nuk na bën mirë pastaj në ndërtim të mbrojtjes. E ceke që ka raste nga më të ndryshme, ndonjëherë ke menduar që ndoshta vetëm në skenare të filmave ndodhin të tilla, po ke qenë ndonjëherë prej kërcënimeve apo telefonatave të ndryshme thirrjeve në aspektin profesional? Po nuk është që më lojnë përshtypje. Ne, më thash më herët, profesioni avokatisë është profesion mjaft fisnik, ka shumë përgjegjësi të mëdha dhe nuk mundet me ushtru gjithkush, definitivisht. Prandaj edhe ka shumë avokatë të cilët edhe në fillimet e tyre veç largohen për shkak të presionit edhe rrethanave të ndryshme që ne përballemi çdo ditë. Kërcënimet nuk është që më lojnë përshtypje ose në ndikojnë në mbrojtjen tonë. Ne i mbrojmë të gjithë klientët të cilën vinë tek ne dhe na besojnë mbrojtjen e tyre. Për neve është shumë e rëndësishme që mbrojtjen me ndërtu edhe me përfaqësu klientin në mënyrën sa më të mirë edhe sa më të fortë të mundshme. Ndërsa kërcënimet që vinë në baza ditore ndoshta për raste të ndryshme nuk i marrim as pak parasysh edhe nuk na nalin në punën që ne e bëjmë. Ka ndonjë lëndë apo ndonjë rast që e keni refuzuar ndoshta një klient?
gjatë punës suaj? Ka rastet të tilla, apo kryesisht janë çështjet kur kemi ne konflikt të interesit ose ndonjë rrethant të tjetër që neve na bëjnë ose na japin arsyetim për me refuzu një mbrojtje të një çështje të klientëve. Ne nuk mundemi si avokat të refuzojmë klient për çfarë do lloj arsye ose veç pse nuk na pëlqen lënda ose klienti, profili i tij ose çka do të qoftë, sepse ne kemi një kod të etikës që patjetër duhet me implementu në praktikën tonë, kështu që kryesisht refuzimet për me mbrojt një klient kanë si arsye ndoshta edhe konfliktin e interesit ose ndonjë rrethant të tjetër. Gjithmonë në mënyrë konfidenciale, që kanë qenë ndoshta ato rastet më të vështira, sfidat më të mëdha gjatë karrierës si avokate? Ndoshta mos të them, po në bazë aditore ka vështirësi të shumta. Kjo për faktin që tregu jo nuk është që të ofron shumë siguri juridike, them kështu po flas edhe për individet, klientë tanë, po dhe për biznese ose investitor të huaj që investojnë në Kosovë, edhe pastaj si rjedhoj edhe ka shumë problematika të mëdha. Raste kemi të shumta duke përfshi prej rasteve familjare që janë shumë të ndihshme, që kanë rrethana përveç që janë shumë konfidenciale, po involvohen edhe çështje shumë delikate në këtë mbrojtje, kështu që janë automatikisht shumë të vështira, edhe për faktin që ka probleme familjare në atë mbrojtje, edhe menaxhimi edhe i klientëve është shumë i vështirë pastaj. Në anën tjetër, mbrojtjet tona kryesisht për shkak ndoshta edhe profilit më duhet patjetër me përmend që tek investitorët e huaj që vinë këto me mbrojt interesat e tyre është sfidë e mjaftueshme, edhe ndoshta është sfidë që ne e bëjmë që përballemi në bazë aditore. Kjo ndoshta edhe pse përkundër faktit që ne kemi një kornizë të mjaftueshme ligjore dhe shumë të qartë, nuk është që në praktik pastaj zbatohet ajo në mënyrën e duhur, rrjedhimisht pastaj krijohet shumë problematika që klientët tonë përballen, edhe ndoshta përkundër faktit që është profesionalisht vështirë, e përjetojmë edhe në aspektin tjetër, sepse ne si shtet nuk dalim mjaftueshëm mirë kundrejt investitorëve të huaj, edhe e përjetojnë ndoshta edhe me një farë emocioni nacional ma keq, kështu që edhe këto munden me u cilësu si raste pak më të vështira dhe sfiduese që ne i mbrojmë në bazë aditore. Po në përgjithësi, ju besohet ka ndonjëherë paragjykime sa i përket gjinisë, theme, në këtë profesion? Është rritur numri i avokateve në Kosovë? Ka shumë avokate të jashtëzakonshme, shumë të zonja, shumë të mira. Nuk kisha me thonë që ne kemi sfida të tilla. Nuk kam dëshirë të viktimizohemi si gra avokate duke u thirrë në çështje të barazisë gjinore, sepse unë mendoj që secili person, qoftë mashkull, femën, e bën, e ndërton veten edhe prezanton veten me atë profesionalizmin që e ka, kështu që nuk besoj që ne mund të kemi, të paktën unë nuk është që kam pas sfida të tilla veç pse jam avokate grua, po tendenca mund të ketë gjithmonë, sepse jemi një shoqëri e tillë, mirë po nuk duhet të lëjmë hapësirë ne si gra që t'i japim kohje të tillë, dhe nuk dua, po e them edhe një herë, nuk dua asnjëherë të them që jemi viktima të barazisë gjinore, dhe mundohemi me profesionalizëm edhe në mënyrën sa më të mirë me ushtru profesionin që ne kemi, edhe mos të diferencohemi apo mos të krahasohemi me avokat që janë mashkuj ose avokat femna, mirë po gjithmonë duke u krahasu në aspektin profesional edhe në asnjë moment në aspektin gjinor. Po sa jemi mbështetëse ne kështu si shoqëri gratë për njëra tjetrën sot? Tash ndoshta nuk dua të tingëlloj shumë si
negative në këtë aspekt, mirë po unë mendoj që shumë gra duke u thirrur pikërisht në feminizëm janë të njëjtat të cilat nuk përkrahen në asnjë moment, gra të cilat janë në profesione të ndryshme, jo vetëm në avokati, por çfarë do profesioni që ato ndërtojnë. Unë mundohem që të jem sa më përkrahase, unë fatmirësisht rrethohem me gra shumë të zonja, duke përfshirë duke u nisur prej familjes time, pastaj unë kam shoqe të cilat zotrojnë profesione prej më të ndryshme, janë secila më e zonja se tjetra, më profesioniste se tjetra. Kështu që kam fatin që jem në tavolinë me secilën prej tyre, edhe mundohemi secila gjithmonë me përkrah njëra tjetër në rrugtimet tona që i kemi të ndryshme, dhe besoj që këtë frymë duhet ta ndjekim në të gjitha gratë që ne jemi, edhe t'i ndihmojmë grave në secilin profesion që ato e ushtrojnë pa marrë parasysh a jemi ndoshta kundërshtare në një çështje të caktuar. Unë shumë kam kolegë të cilat janë avokate, na bën shumë shpesh me qenë kundërshtare në landë që ne përfaqësojmë, mirë po sapo të përfundohet landa ne patjetër që kemi përkrahjen edhe mitësinë në vazhdimsi. Po kthehemi pak edhe tek pjesa e relaksit e kohës së lirë, cekë gjithmonë familjen që është primare për Blinerën, po zakonisht fundjavat, udhëtimet, kuzhina, je e mirë në pjesën e kuzhinës? Nuk jam shumë e mirë, ndoshta për faktin se bashkëshorti jem përgatit tepër mirë, e don shumë kuzhinën, edhe këtu ndoshta ai e ka një përgjegjësi më të madhe pse mu më ka largu prej kuzhinës, edhe e ka marrë përgjegjësinë vet. Edhe shpesh e kemi kështu një qëllim që do ta hapim një restorant, sepse është kuzhinier i jashtëzakonshëm, përgatit shumë mirë dhe e ka pasion përgatitjen e ushqimeve kuzhinën. Unë di me përgatit, po unë kryesisht i di më shumë këto receta tona tradicionale të cilat nanat neve na kanë mësu, ndërsa eksperimente në kuzhinë nuk është që di mjaftueshëm, po nuk kisha me thonë që jam shumë e mirë në kuzhinë. Edhe ndoshta pse në familjen i kemi qenë shumë, edhe motrat gjithmonë, edhe nana kanë përgatit, unë si ma e vogla, pastaj veç i kam shiju, kështu që nuk është që kam përparu pastaj shumë mirë në kuzhinë, po nëse kam rast me përgatit, gjithmonë përgatit çështje, po më recetat të cilat i kemi më tradicionale dhe na ka mësu nana. E ceke që ke qenë më e vogla prej vajzave, ke qenë ndoshta më e llastuara kështu në familje? Po, më thonë që vazhdoj me qenë, edhe pse unë nuk pajtohem në këtë pikë. Në familjen tonë, edhe pse kemi pas vetëm një vlla, babi më ka lasdru mas shumë të mu. Kam qenë ndoshta e preferuara e tij se kam qenë gjithmonë një fëmijë që kam shpërnda shumë dashni, ju kom nejt krejtve afër shumë, edhe gjithmonë kam qenë aty kushdo që ka pas nevojë për ndihmë. Po në anën tjetër pastaj më kanë lasdru shumë se gjithmonë të mbajt afër secili edhe motrat, edhe nana edhe babi, kështu që po nuk është, kam qenë ndoshta pak më e lasdruar se të tjerat, mirë po gjithmonë në kufi, jo duke e tepruar. E dashur, ishte shumë kënaqësi të kemi në studion e fundjavës. Faleminderit shumë për kohën, të uroj edhe shumë suksese dhe çdo të mirë. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi biseda me ty. Faleminderit.